Jemi rikësu rësërish në studio dhe kam knajsin të kem në një lidhje Skype zotin Peter Faith, ambasadorin Peter Faith, përfaqësuesi civil ndërkombëtar për Kosovën dhe ish përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për Kosovën në vitet 2008-2012 dhe po ashtu kam dhe kolegun Kosovë Gjoci, i cili do më ndihmoj me pyetjen këtë bisedë. Ambasadori Faith, shumë faleminderit që u bashkuat në Euronews Albania dhe vlerësuesit e masë. Po nis me njëherë me pyetjen e parë. Ambasador, do doj komentin tuaj lidhur me gjithë zhvillimet që kanë ndodhur këtë javë në veri të Kosovës, i prisnit apo jo, dhe qëndrimin e ndërkombëtarëve. Atëherë, unë mendoj që gjërat edhe mund të ishin shmangur, le themi, është e parë një lloj ndarjeje në veri të Kosovës, diçka e cila duhet të dënohet. Edhe nuk ka erdhi në një, nuk ishte diçka që më çuditi, të jemi sinqert për ju, sepse në 2011-ën kur unë e mbështeta përpjekjen e qeverisë së Kosovës për të zgjatur sovranitetin e tij dhe drejtimin e tij në veri të Kosovës, ne, fatkesish, në atë kohë na u dësh të pranonim se iniciativa përfundoi në dhunë edhe në atë kohë, në 2011-ën. Pra, le të themi që kjo nuk është mënyra e duhur për të vijuar në të ardhmen, dhe sidomos do doja të i vija theksin dëgjuesve tanë edhe shikuesve tanë faktit që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët gjithmonë kanë qenë miku më i afërt dhe aleati më i ngushtë i Kosovës dhe gjithmonë ka qenë mbështetës ndaj Kosovës, ndaj pavarësisë së Kosovës dhe interesave të këtij shteti, tani më janë bërë shumë kritike. Dhe kjo është një shenjë shumë e keqe. Mendoj se duhet t'ju bëj dhe ta bëj qeverinë në Prishtinë të mendoj lidhur me qasjen që do të ketë, duhet të jetë më kujdesur, shumë më kujdesur lidhur për mënyrën se si do të vijojë nga tani e tutje. Kosovë Gjoci, kolegu im nga Prishtina, ambasador kam dhe kolegun Kosovë Gjoci, cili po më ndihmon të bisedë. Kosovë, pyetje për ambasadorin Faith. Doja ta pyesja zotin ambasador, fillimisht kam kënaqësinë realisht që po them të kemi një bisedë bashkë pas sa viteve, sepse në shumë vite më parë edhe na ka rast që takohemi në ngjarje të ndryshme sa i ka qenë me miqen në Kosovë. Por dua të di, e përmendi viteve të kaluara ku është, domethënë në kohën e tij, realisht kur është tentuar që të vendoset një rend dhe ligj në veri, dhe edhe atëherë pak a shumë kemi pas situata të njëjta. Ku është fajtori, zoti Faith, atërë që gjithë të vite nuk është arritur të gjindet një zgjidhje sa i përket kësaj pjesë të Kosovës? Të mëndën pas gjithë këtyre viteve ne përsërit, dhe mënda përsëritën pak a shumë problemet e njëta. Kush është fajtori, ose a është faj vetëm tek qeveria e Kosovës, veprimet e saj, apo vetëm tek Serbia, apo realisht edhe faktori ndërkombëtar ka një përgjegjësi, sepse pas gjithë këtyre viteve nuk ka arritur që të gjej, po them, një zgjidhje që do ta stabilizonte ndoshta atë pjesë, të paktën sa i përket marrëdhënieve ndërmjet dy etnive, jo vetëm sa i përket marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve. Atëherë, lejo më në që t'ju them, si fillim që t'i korrigjoj pak, nuk ka të bëj vetë me autoritetet kosovare, të cilët duhet të vendosin ligjin dhe rregullin e veri, ka të bëj dhe për gjërat e tjera që janë edhe më të rëndësishme sa kaq. Ka të bëj me vendosjen e shtetit të së drejtës dhe sundimit të ligjit, edhe po ashtu në një mënyrë konsensuale, në një mënyrë që të jetë e pranueshme për popullsinë e veriut të Kosovës, në mënyrë që të ofron shërbime tek qytetarët, në mënyrë që të ekzistojë një sistem funksional gjyqësor, në mënyrë që të kemi kontroll tek kufive dhe të kemi bashkëpunim tek doganat, tek pala doganore, dhe tek marrëdhëniet midis Serbisë dhe Kosovës në të dy anët e kufirit. Pra, ka të bëjë po ashtu edhe me vendosjen e disa veprimeve minimale dhe institucioneve të cilave
do i mundësojnë autoriteteve kosovare që të zgjerojnë qeverinë në veri të Kosovës në një mënyrë të pranueshme komunitetit serb në Kosovë që banon në ato zona. Edhe mendoj që të gjithë bien dakord mbi këto parime, edhe ditën e sotme që gjithë bien dakord. Edhe ndërkombëtarët kanë të njëjtin qendrim dhe mbështesin, por po ashtu kjo varet nga mënyra se si ka për të realizuar kjo gjëja. Nëse kjo bëhet në mënyrë të dhunshme, atëherë kjo mund të provokojë reagime edhe dhun. Edhe mendoj që ne jemi në rrugën e gabuar në këtë mënyrë. Edhe kjo është pika e parë që dua të ngrej. Pika e dytë që unë do të ngrej kush duhet fajsohet. Atëherë ne nga komuniteti ndërkombëtar, ambasadorët, ne kemi parë për më shumë se 10 vite mënyrën se si pavarësia e Kosovës ka progresuar, ka përparuar me këto vite. Na njëra ka pasur plot gjëra pozitive dhe duam ta përgëzojmë qeverinë e Kosovës për hapat përpara. Këtë qeverinë aktuale dhe qeveritë e kaluara. Megjithatë, ju duhet të kuptoni që deri më tani ne ndodhemi në 2023-shin. Edhe Europa, pjesa tjetër e Europës janë duke përballur me sfida të mëdha. Ne jemi duke u përballur me luftën në Ukrainë, ne jemi duke u marrë po ashtu me tranzicionin e gjelbër, i cili ka një ndikim shumë të madh në ekonominë e BE-s. Ne jemi duke u marrë me Kinën. Pra le të themi që ka një ndjesi në Berlin, në Paris dhe në Washington se ne nuk mund të shpenzojmë gjithë ditën duke u shpërqendruar nga këto sfida të tjera, pasi aktualisht kjo konsiderohet një shpërqendrim. Pra të gjitha të dyja anët, qeveria e Kosovës dhe qeveria e Serbisë, aktualisht duhet të ulen seriozisht dhe të lëvizin përpara, të bëjnë hapa përpara me dialogun, edhe duhet të krijohet asociacioni me atyre komunave dhe për mua duhet të gjetur një zgjidhje. Në kohën time ka qenë diçka duke u diskutuar dhe ne ishin atë kohë shumë pranë le të kërnë krijimin e zgjedhjes. Pra le të themi që gjithçka është e mundur. Megjithatë, dhe kjo është pika e fundit që unë do të grem, megjithatë ne vazhdojmë të përballemi me ndjesinë dhe sensin e nacionalizmit, edhe cila shkon deri te dhuna, dhe kjo është e papranueshme në Europë. Dhe njerëzit janë duke humbur durimin e tyre duke i parë këto imazhe të cilat vijnë nga veriu i Kosovës, ku njerëzit janë duke rrahur njëri tjetrin, ku njerëzit janë duke u plagosur, ku ushtarët e KFOR-it edhe policët janë në mes të traktyre të razirave. Kjo nuk është mënyra se si duhet të duket Kosova këtë vit. Ambasador, Kosovë, për para se t'jap fjallin, kam vetëm një dyshje se ambasadori fejet përmendi dhunën. Tha ju thatë ambasador, nuk mund shkohet me dhunë dhe nuk mund vijohet me dhunë. Por, dhunën, nga jo që kemi parë, nuk e ka bërë asë qytetarët e Kosovës, asë qytetarët serbë që jetojnë Kosovë, asë policia e Kosovës, asë KFOR-i. Dhunën e kam bërë grupe kriminale që vinë nga Beogradi, persona me të shkuar kriminale, të cilët kanë ushtruar dhunë ndaj forcave të sigurisë Kosovës dhe ndaj forcave të KFOR-it. Pra dhuna nuk është bërë nga shqiptarët dhe asë nga serbët që jetojnë në veritë Kosovës. Është bërë nga serbë që kanë ardhur nga Beogradi, të adresuar nga Beogradi, të identifikuar, të cilët kanë pasur një qëllim të saktë për të krijuar tensione në veri. Atëherë mund të përsëris atë që kancelari Scholz edhe presidenti Macron edhe përfaqësuesit e presidencës së Bidenit në qeverisjes në Prishtinë, mos përdorni dhunë. Ky ka qenë mesazhi i këtyre. Çfarëdo që të ndodhi, mos përdorni dhunë. Dhe njëti mesazh sigurisht i drejtohet edhe Beogradit. Megjithatë, ne mund të diskutojmë tër paraditën se kush përdori dhunën i pari dhe kush është duke përdorur më shumë dhunë. Megjithatë, kjo nuk ndihmon asnjë pal. Mënyra më e mirë që ne të ecim përpara është me anën e dialogut të drejtuar nga Zoti Borrelli, nga ana e BE-s. Ai është i përgatitur për që të gjetur një zgjidhje në këtë situatë edhe mendoj dhe përsëris edhe një herë që nuk është në interesin e kosovarëve, e popullit të Kosovës që të qëndrojë
kësaj temës së vjetër të vijuar përpara me dhunë dhe me overdozën e policisë dhe me forcave paramilitare nga ana e Serbisë. Kjo nuk ndihmon askënd. As Kosova, as veriu i Kosovës, as Serbia nuk do të ecin përpara drejt antarësimit të BE-s nëse vazhdon në këtë mënyrë. Pra është mjaft e qartë që zgjidhja është e juaja, ose do të bëni atë që keni bërë në të kaluarën, ose keni për të ndryshuar mënyrën e të menduarin dhe nuk do të përdorni dhunë. Dhe sigurisht që kjo ka për t'ju ndihmuar në mënyrë që të arrini të gjeni mbështetje për ambicjet tuaja për të arritur në BE. Okay, Kosovë? Po. Thimi, kisha dashur një pyetje sa i përket zgjidhjes jo me dhunë. Po. Domethënë në një formë ose tjetër, me mbështetjen ndërkombëtare, serbëve në Kosovë ju është ofruar një zgjidhje pa dhunë, sepse gjithë kjo situatë normalisht erdhin për shkak të dorëheqjes apo po them largimit komplet serbëve të veriut nga institucionet e Kosovës, që ishin zgjidhjet e dhjetorit fillimisht, pastaj për shkak të mos pjesëmarrjes së tyre ato u shtyn për në prill dhe prapë në prill ata nuk pranuan pra që të marrin pjesë në zgjidhje, pra në një proces demokratik përmes të cilit normalisht do të vinte edhe zgjidhja, sepse do të kishim kryetarë të komunave normalisht nga komuniteti serb dhe besoj që gjithë kjo nuk do të ndodhte fare realisht. Në anën tjetër edhe tani që po përmendet zgjidhjet e reja, pra ka një lloj dakordësie nga liderët kosovarë me ndërkombëtarët që të ketë zgjidhje të jashtëzakonshme përsëri në veri. Prap serbët vazhdojnë të mos e pranojnë një gjithë të tila, së mos ta diskutojnë, biles kanë qenë drejtues të listës serbe që në ditën kur doli e kjo ideja të thanë se asë nuk do të merën fare me të, sepse për ta e të rëndësishme është të plëcuon kushtet e tyre, përfshi edhe mos ndjekja penale edhe ndaj njerëzve që kanë shkaktuar dhunë, që kanë plagosur ushtarët e këforit, biles edhe me armë zjarri, një gjë që vetë komandanti i këforit në atë pjesë ja tha në fytyrë drejtuesve të listës serbe, duke ja treguar dhe faktin se ushtarët e tij janë plagosur pra me plumb, me armë zjarri. Cilët do të ishte forma ndryshe që t'u ofrohet, po them, serbe një mënyrë jo e dhunshme, jo demokratike, pa polici, kur ata nuk janë gjendje të pranojnë as zgjedhje, asgjë që vjen realisht qoftë nga qeveria e Kosovës, por realisht edhe nga ndërkombëtarët si opsion. Okay, atëherë. Kur unë kam qenë përfaqësues si komuniteti ndërkombëtar në 2008-ën deri në 2011-ën, unë i raportova Brukseli dhe përmenda tre pika të rëndësishme për gjë që nuk duhet të ndodhin. E para, është përdorimi i dhunës. E dyta, veriu i Kosovës nuk duhet të kthehet një fushbetej për konflikt. Dhe e treta, do të jetë e papranueshme që veriu i Kosovës të ndahet nga pjesa e mbetur e Kosovës dhe t'i bashkohet Serbisë. Pra këto janë tre pikat, këto vizat e kuqe për të cilën ndra dakord BE-a. Në të njëjtën kohë, ka pasur mbështetje për përpjekjet e qeverisë së Prishtinës në atë kohë për të zgjeruar qeverisin e saj dhe praninë e saj në veri të Kosovës, dhe të drejtën e saj legjitime për sovranitet në mënyrë që të zgjerojë qeverisin e saj në veri të Kosovës në një mënyrë jo të dhunshme, në një mënyrë pozitive, në një mënyrë konstruktive. Dhe në atë periudhë, kur unë isha në Prishtinë, ne nisëm dialogun midis ministrave nga Prishtina dhe kryetarve nga komunat në veriu i Kosovës. Pra e ka një mundësi. Duke u thequr nga diskutimet nga zoti Burrell, mund të shkohet në veri të merret një iniciativë dhe të ftohen edhe një herë përfaqësuesit kryetarëve të komunave
dhe drejtuesit e këtyre hapësirave në veri Kosovë në mënyrë që të zhvillohet një diskutim i hapur për zhvillimin e zgjedhjeve dhe në mënyrë që të sigurohet që komuniteti i serbëve në Kosovë të Shqipërisë do të jetë e gatshme dhe do të ketë vullnetin për të paraqitur kandidatet e saj për zgjedhjet, për këto zgjedhje të komunave në mënyrë që të zgjidhen kryetarët në veri të Kosovës. Pra ajo që unë dua të theksoj edhe një herë lidhet me dialogun. Dialogun që duhet zhvillohet një iniciativë e cila duhet merret nga qeveria e Prishtinës për të takuar me përfaqësuesit nga komunat në veri të Kosovës në konsultim sigurisht me ndërmjetësuesit nga BE-ja në mënyrë që shikohet nëse mund të gjendet një tokë ndërmjetme në mënyrë që të zhvillohen disa zgjedhje të jashtëzakonshme që do të ofrojnë legitimitet të kryetarët e zgjedhur në të ardhmen. Po ambasador, ju thoni me drejtë që duhet dialog dhe këtu bjem dakord gjithë që duhet dialog, dhe por ju ndoshta adresoni në vendin e gabuar, i thoni duhet dialog mes kryetarëve të komunave, le të themi serbëve në veri të Kosovës dhe qeverisë së Kosovës. Mos do duhet dialog mes Beogradit, sepse është Beogradi ai që i drejton listën serbe, dhe ju besoj e dini shumë mirë që çdo sepse keni qenë në Kosovë dhe njihni realitetin, është Beogradi ai që adreson dhe si marioneta drejton të gjithë atë çfarë ndodh nga lista serbe. Pra mos do duhet një dialog jo ndoshta direkte mes Prishtinës dhe Beogradit, por një ndërhyrje ndërkombëtare, por t'i thonë Beogradit, ok, diçka është në rregull, do ribohen zgjedhjet, ju hyni në zgjedhje. Sepse ata edhe pse kërkohen nga ndërkombëtarët, e sa do kolegu Kosov Gjoci, ata nuk pranojnë të marrin pjesë në zgjedhje. Dialogu midis Prishtinës dhe Beogradit është në vijim nëpërmjet ndërmjetësimit të Zotit Borrell. Pra, nuk është se ka ndonjë problem këtu. Ekziston një tavolinë që është e hapur dhe ekziston një platformë në mënyrë që Zoti Kurti të flasim me Zotin Vučić dhe të tjerët me ftesën e Zotit Borrell. Ajo që unë do të rekomandoja është që kryeministri Kurti të dalë me një iniciativë të vetëm dhe të dali për para, të kërkojmë mbështetjen nga komunitetin ndërkombëtar në mënyrë që të marrë hapa për të ecur përpara. Pse të mos e nisi këtë dialog me kryetarë dhe me përfaqësuesit e veriut të Kosovës dhe të informoj Zotin Borrell për atë që ka bërë? Edhe të shikojmë pas se çfarë mund të ndodhi. Dhe unë jam i sigurt që BE-ja ka për të tejkaluar, ka për të përçuar këtë mesazh duke i vënë theksin për rëndësinë dhe për emergjencën e këtij problematike. Dhe dëshira e BE-s është që të ekzistojë një gjest i tillë dhe të vlerësohet ky gjest. Dhe këto diskutime dhe ky dialog të zhvillohen në kushte të përshtatshme në mënyrë që të zhvillohen zgjedhjet në veri të Kosovës. Nuk ka përqendrim diçka e vështirë. E kuptoj, po thon kështu shumë e thjeshtë, por realiteti tregon që ndoshta mund të jetë shumë vështirë që Albin Kurti takohet me përfaqësuesit serb, sepse ata nuk pranojnë, ky është problemi, ambasador, sepse ju jeni shumë okay dhe besoj edhe kolegu Kosov Gjoci ma aprovon. Logjika juaj si diplomat është më se korrekte, por realiteti në terren është tjetër gjë. Lejojeni Zotin Kurti që të bëjë një deklaratë publike me iniciativën e tij, siç e deklarova unë atë, siç duhet të ndodhin gjërat. Mendoj që kjo do të tregojë një vullnet të mirë nga ana e Kosovës dhe ka për të qetësuar situatën në veri të Kosovës. Dhe unë jam plot besim që komuniteti ndërkombëtar do e mirëpresë dhe do të përshëndesë një veprim të tillë. Okej, Kosovë, edhe dy pyetjet fundit sepse nuk duam ta mbajmë gjatë Zotin Fejt. Po. Zoti Vejt, do me dhënë pajtuam plëtsisht me atë që farë ju po thoni, por dua ta di, ta zëmë Zoti Kurti në Bratislavë paka shumë e tha këtë që ju po e kërkoni. Do shta nga një distancë, jo shumë ofër e sërve të veri, jo me zilat e tha, u shprej gaqëm që dialogoj me ta, që tjetë kryeministë edhe i tyre dhe t'imbrojt e drejtat dhe gjitha to kërkesat që kanë, por normalisht është e pa kaluashme për Zotin Kurti kërkesat që mos të ndiqen njerëz që janë të dyshuar se shkaktuan dhunë dhe janë pjesë e grupe kriminale, dhe po ashtu është e pa pranueshme fakti që nga veriu të tërhiqen e gjithë policia e Kosovës. Dhe me dhënë,
cila anë ndoshta do duhej që të lëshonte pe në këtë drejtim, sepse nëse serbët spranojnë të jenë pjesë e zgjedhjeve derisa Kosova është e gatshëm të mbajë ato zgjedhje. Por në anën tjetër Kosova do që ato zgjedhje të mbahen duke pas normalisht policitë e Kosovës atje, sepse në një po them në një rast tjetër atëre me mungesë të policisë atje, sigurisht se situata do të ishte ndryshe, edhe pse normalisht është kforja ai që e mban, domthonë e ruan sigurinë deri diku dhe e ka për detyrat pjesë. Megjithatë, cila do të ishte ajo toka e ndërmjet që ju e përmendët, duke pas parasysh se kërkesat e dy palëve nuk shkojnë asnjëra me tjetrën realisht. Shikoni, unë jam këtu në Suedi dhe jam larg veprimeve që janë duke ndodhur dhe nga ndërmjetësimet, po ashtu mes palëve dhe leadershipit në Prishtinë. Pra, ju duhet të më kuptoni që unë jam duke dhënë thjesht disa këshilla. Megjithatë, aktualisht unë ndodhem larg vendngjarjes. Megjithatë, mund të them që nuk ka turp të tërhiqet policia e Kosovës, policia nga veri e Kosovës për një kohë të caktuar në mënyrë të përkohshme apo të lehiqet ajo prania vizuale, le të themi. Dhe nëse ju thatë që nëse do të bëni diçka të tillë, ju do të mund të rritet dhuna apo të rritet mundësia që njerëzit të ndjen më pak të mbrojtur. Ndërkohë, unë po ashtu do doja të thosha që nëse ju dëshironi që nëse ju do të ulni praninë dhe këtë pamjen e policisë së Kosovës në veri, kjo ka për të ndihmuar të ulen tensionet dhe ka për të pasur më pak provokime. Edhe kjo do të shikohet si një veprim i vullnetit të mirë. Megjithatë, ajo që është më e rëndësishmja është që Zoti Kurti të dali përpara me një veprim politik. Dhe ndoshta ka dhe gjëra të tjera që mund të bëhen nga qeverisja e Prishtinës në mënyrë që të mbështetet popullsia në veri të Kosovës, duke me projekte ekonomike, financiare, e kështu me radhë, apo sociale. Unë kam folur me Zotin Kurti për para 6 muajsh paka shumë, ka qenë një diskutim shumë i këndshëm. Unë i njoh mjaft mirë shqetësimet e Zotit Kurtit, unë i mbështes veprimet e tij në tërsi. Megjithatë, unë mendoj që tani ka ardhur koha që tregoj leadershipin e tij. Duhet të ulet prania e forcave të policisë në veri të Kosovës dhe duhet të nisë dialogu pa kushte në veri të Kosovës lidhur me zhvillimin e zgjedhjeve. Ambasador Faith, kam një pyetje të fundit, nëse do ket edhe Kosova një të fundit, po ja lë atë për ta mbyllur bisedë. Dëgjoj shpesh që thoni kryeministri Kurti, kryeministri Kurti, kryeministri Kurti. Dhe nuk ju dëgjoj të thoni presidenti Vučić. Pra duket sikur e gjithë vëmendja dhe gjithë kritika në moment janë ndaj Albin Kurtit dhe nuk ka asnjë kritik për Aleksandar Vučić. Për arsye në thjesht që unë kam punuar dhe jam më ngusht me Zotin Kurti pasi kam takuar disa herë dhe konsiderat e një mik. Mund të flas me Zotin Vučić dhe duhet të jemi sinqert në ju që për shkak të 4 viteve që unë isha në zyrë në Prishtinë, serbët nuk janë shumë të lumtur me pranin time dhe arritjet e mia, kështu që duhet pranuar kjo gjë, dhe unë ka pasur mundësi të takoja me Zotin, dhe të kisha mundësi të takoja me Zotin Vučić, do isha i lumtur, do i thosha të njëjtën gjë. Pra, kjo është arsye pse unë flas me Zotin Kurti, nuk e se e ve fajin atij, por është një këshill miqësore dhe unë shpresoj dhe dëshiroj që ta ndihmoj atë sadopak që të dalë nga kjo situatë, nga kjo problematikë. Sepse edhe një herë përsëris, nuk është ndihmon fare Kosovën në kjo situatë. Nëse Amerika nuk e mbështet Kosovën siç e ka bërë në të kaluarën, atëherë do të jetë një rrugë shumë e rrezikshme për Kosovën. Edhe kryeministri Kurti duhet të dalë sa më shpejt nga kjo situatë dhe duhet të marrë besimin e plotë të Washingtonit edhe të dy kryeqyteteve që kanë rëndësi në Europë, pra të Berlinit dhe besimin e Parisit. Nuk mund të vijon në këtë mënyrë, jo, sepse kjo ka për të pasur probleme për të ardhmen e Kosovës. Siç e di
pyetni është shumë mirë. Kosova ka nevojë për një njohje totale në gjithë botën dhe ka nevojë po ashtu të bëhet pjesë në organizata të tjera ndërkombëtare dhe po ashtu ka nevojë që të eci përpara në rrugtimin e saj drejt BE-s. Siç qëndron situata aktualisht, ne ndodhemi në një pikë shumë të ulët të mbështetjes nga për Ballkanin, për Kosovën edhe për Serbinë pashtu. Megjithatë, Kosova është më e cënueshme dhe si një mik i Kosovës, nuk kam frikë ta them që jam një mik i Kosovës, unë jap këtë këshill miqësore, punoni në rrugën e dialogut. Mos ndiqni rrugën e dhunës dhe të autoritetit. Kosovë, një pyetje fundit. Kosovë, one last... Do doja që të dalë pak në temë, e përmeni pak a shumë ambasadori që në fillim çështjen e asociacionit. Kisha dash di, ju e njeni mirë kushtetutën e Kosovës, edhe ato ligje për deri sa keni qenë bikëqyrë si që i pavarësisë Kosovës për dy vite, e njeni mirë edhe pëthëm transformimi kompetencave, kryimi ligjeve, e njeni mirë kushtetutën e Kosovës, besoj. Dhe paka shumë e dini edhe qëfar ofrën ajo për të drejtat, për pakicat, sidomos për sërbet. Si e shini asociacionin, si do të duhet ishte asociacionin, me që e përmenë që do të duhet ndodhë një gjë e tillë, kemi një marrëveshje tashme që është rikonfirmuar dhe në orë, jo vetëm ajo në 2013-2015, për këtë çështje, po si e shini një asociacion që mendoni se do të, po them, do të qetësonte gjakrat dhe do të rregullonte situatën kështu, po them, deri diku 100% në pjesën veriore të Kosovës. Keni të drejtë, unë e njoh kushtetutën e Kosovës, sepse unë e kam miratuar draftin e kushtetutës në 2008, pra unë e njoh shumë mirë për çfarë jemi duke folur. Unë mendoj që asociacioni i komunave mund të bëhet një realitet në një mënyrë pozitive, sepse kjo do të japi autonominë dhe të drejta minoriteteve në Kosovë, minoritetit serb në veri të Kosovës, si në periudhën 2008 deri në 2012, me iniciativat të asaj kohe për krijimin e komunave të reja në atë pjesë, ku jetojnë këto, ku ekziston kjo shumica serbe në veri të Kosovës. Pra, diçka e tillë asocioni është i mundur. Megjithatë, unë dua të shtoj këtu të paktën një vi të kuqe. Via e kuqe është se asociacioni nuk mund të bëhet një element negativ në politikën e qeverisjes së Kosovës duke ndërprerë veprimet e saj dhe duke sabotazhuar tër programit dhe tër projektin. Kjo është e papranueshme. Unë bie dakord me shqetësimet që lidhen me këtë çështje, a dhe me fjalët që dëgjojmë nga Prishtina për këto shqetësimet. Pra asociacioni mund të vendoset vetëm në përputhje me ligjet e Kosovës dhe duhet të zbatohet për arsye të mira dhe për të sjellur gjëra të mira. Pra duhet të krijohet një mekanizëm, le të themi, i cili do të ketë një rol regulator dhe mbikëqyrës në raste se dispozitat e asociacionit abuzohen, shkelen apo përdoren për arsye dhe qëllime negative, atëherë duhet të ketë mekanizma për të rregulluar këtë problemit. Unë mund të përmend tu që BE-ja do të ishte gatshme dhe do dëshiron që të fuqizon dhe do të ketë këte rolin mbikëqyrës të asacionit, të rolin mbikëqyrës me asacionit në komunat me shumit serbe. Pra, nëse është diçka e cila i zemëron qofpalën e Kosovës apo qofpalën e serbeve në veri të Kosovës, atëherë duhet të ketë një mundësi që
të apelojnë në Bruxelles dhe të ankohen në Bruxelles në mënyrë që Bruxelli të ndërhy dhe të japi veshtrimin apo dhe gjykimin e saj, Bruxelli të japi gjykimin e saj, nëse kjo është në përputhje me qëllimin në përgjithësi të krijimit të asociacionit. Ajo edhe një herë dhe pa përsëris, ajo që ne nuk mund të pranojmë është që qeveria e Kosovës të humbi pushtetin e saj siç përpiqet të krijohet Republika Srepska dhe të ndërhyjë siç funksionon në Bosnjë dhe Hercegovinën. Pra ky rast duhet të shmanget me çdo kusht. Megjithatë, nëse të gjithë janë duke punuar në një mënyrë pozitive dhe konstruktive, edhe kjo duhet parë, sigurisht, unë bie dakord me këtë gjë, dhe duhet të kemi parasysh që BE-ja duhet të vazhdojë të jetë përkushtuar në këtë projekt që ekziston, të paktën në mënyrë afatshkurtër dhe afatmesëm, atëherë mendoj që kushtet janë aty që të ecë përpara me këtë tipar, me krimin e asociacionit. Unë, kur kam qenë gjatë kohës time, nuk pata mundësi që të realizoj se institucion në kohën time. Kjo është diçka që ishte dakordsuar atëherë, kur ato e pranuan planin asë kohë. Me gjitha të, në fund të ditës, nëse kushtet janë të mira, kjo mund, asociacioni mund të jetë një hap pozitiv për të fuqizuar demokracinë dhe funksionet në Kosovë. Ambasador Peter Faith, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi t'ju kisha në këtë bisedë për të marrë qëndrimet u e lidhur me atë që përbëndon në Kosovë, për dyshim dhatë mesaje të vyre dhe blefshme për gjithë politikën. Faleminderit dhe njerë. Thank you. Unë ju faleminderit juve, faleminderit shumë. Ok, ishte zoti Peter Faith, përfaqësuesi civil dhe ndërkombëtar për Kosovën. Ndërkohë, Kosovë Gjoci, do qëndrojmë sërish bashkë, sepse pas publicitetit do rikthehemi me Gjemi Shi, përfaqësuesi dhe ish zëdhënësi i NATO-s gjatë bombardimeve në Beograd. Publicitet, rikthehemi sërish me Gjemi Shi dhe kolegun Kosovë Gjoci.